pse thash super simpatik. Çe. Thash një super super çift simpatik. Alisa, faleminderit shumë e dashur që ke ardhur dhe faleminderit që na sulle këtë pozitivitet në studio. Oh, faleminderit. Ju faleminderit shumë që ke ardhur. Jeni ju lutem. Kënaqësit ju kemi këtu në fakt dhe kënaqësit të takohemi së bashku pas një kohe, ëh? Pas një kohe të gjatë. Thoni si jeni fillimisht? Super mirë, sidomos kur jeni me ty në emisionin tanë, shumë të mirë. Në fakt, dukeni sikur po e shijoni shumë lidhjen me njëri tjetrin, sikur po e shijoni jashtëzakonisht shumë dashurinë që njerëzit po ju ajapin vazhdimisht. A është vërtet kështu apo po na duket neve që u përcjellim në rrjetet sociale? Vërtet është kështu, se na non-stop edhe që jena bashkë, po na bjen gjithçka me përjetu bashkë. Yes. Si biznes, si punë, si gjithçka. Edhe që kena bën alo ma të fort bashkë, edhe ma shumë të kena edhe knatësi me kom bashkë me njërën tjetër. Kërë urem, zakonisht thojnë që me grunë është mirë me have fun, po biznes nuk o mirë me mu, që shpo ta qëtë mirë. Ka ja ke qitë rezin, ti që po ta qëtë mirë. Ne i sonë e vesh në nëshkruj, kë folë. Do të t'i pas këtë ndarë rolet, këtu është qenë si suksesit në biznes burë e grua. E për tjerat nuk flasëm, tani vesh popo. A keni ndarë fillim rolet, kush ka ka me bo që mës me pas konfliktit të tukje? Na nuk dojna kur gjuhis, veç të qysh edhe kena menimin e njejt, qka të bojna që shkuptu me njerë, nuk kena ke shkuptime. Edhe tani që shka na jetës edhe ma mirë, se me e kon njoni kështu, njoni ashtu, atër nuk ban. Po, Alice, qka e bën ka zveçan të raportin e juj? Zdi, më do këtë është një raport shumë, ma shumë shëqni kena, adin, do më thonë, të qashtë shumë jena shok me zveti, normal edhe duho me krejt, po që kjo raporti që ja dojna njën i tjetër të mirën, dënë me po, dënë me nejt me të, të rihet me të, adin, do më thonë që kjo është një sen shumë, zdi, jam shumë e fat që e kam, si do mështë që të raport, se nuk mund është me gjithë të gjithë kësh. Nashti konë, nashti qifte që kanë qefë ta mon, ashtu të me konë burri, burr, gruja, gru, aden. Ama na zi e kina shumë... Ata kanë me metë pa martu, Alisa. Ta di që kanë me metë pa martu. Edhe martu që kanë me do. Ose mire ke edhe nëse martohen kanë me undo për gëllimisht. A i keni pas këtë kemi prej fillimit me njëri tjetërin, duke qenë se pritët 6 muj për me ubu bashkë. Normal jo, su ka në fillim bash kështë, po... Në fillim jo kom pak ma ndryshë, se jena konë në distancë, larkë. Edhe kena pos vetën qef. Ta në jo në maj mirë se kë. E ta së pëtje të leo maj mirë. Po, kur ja kena fillu me bashkë këtu, që atë e kena vrejtë të një qina për me për njën një tjetërin. Se sa të që ajo është të një pjesë ma zërshme për një qef. Po, cilat ishin sfidat e para në bashkjetisë? Sepse aty, kur po thu e kupton njeri tjetërin ma mirë, e sheh nëse je për njeri tjetërin ose jo, kjo ka ndodhë dhe me mu, po flasë edhe prej përvojës. Që gjithë cilat kanë qenë ato sfidat e fillimit që i keni pas? Mas ju bot bashkë, po mendon kur kena bashkjetu, a para bashkjetit? Jo, po flasë kur keni fillu me bashkjetu me njeri tjetërin. Po konë, normal kështë senet normalë, se dikoj shumë su, për shumë i gjuhë qëra pa në tëkë, dikoj shumë su, janë të senet kështë të vogla, amo, apet kuptum, shumë mi e kështë, nuk e kina pas në e farë problemi shumë... Cili është maj kujtas shumë shpe atëherë? Vala, me rose jëmë unë, me rose ka në herë, që në atë në lërë, po, shpia, katastrofë, me shumë apet i mojnë a bashkë. Edhe këtu e pas këtë me roda, Alisa, a thasë, po dina cili është ma i bukur, edhe halos për dim cili është ma i bukur, urem, je i bukur pa diskutim, je i bukur pa diskutim, amo Alisa është, është e mrekullushme, që ka hanë Alisa, që ka pena, që shkujtisht për vetën, o në zakonisht, përdore një krem, shumë, shumë, shumë efektiv, me që ato bile kompos efekte, që zdi sa edhe, kur nuk e kom gjithë një krem që i kod gjitha, që i përmbon gjitha. Për shambull, që ma ushen lëkurë, ma hidraton, që nuk më lënë për shambull më më rudhë lëkura, që nuk më lënë për shambull me marë papastërtin lëkurë. Edhe kejtë qëtoj, kam një krem që jam të përdo nështë edhe ma keni po në story, është Magi krem, edhe është krejt handmade, do me thonë është e marune vetë, edhe është me super, super, super shumë vitamina, do me thonë është tamon është bio, edhe i kam qefë që të sanë e bio, se ato edhe mi hangër nuk bëjnë kur gjë. Do me thonë li e ma për ftyrë, për lëkur, edhe si të mos frek jë mërdzu, edhe me njerë e kom li me qata edhe për një me, adin është shumë super krem, për gjithë shka, adin.
edhe kam pas edhe tipër shumë shoqe, që kam pas edhe akne, kam pas edhe shumë bira në kur, kam pas porje të mdhaja, si mos edhe të urimi, dhe urimi porjet. Po, do me thonë, është një sen, zdi, një super, super, super krem, që zdi bilë që s'ta prunë. Do thotë për të dyja gjenit, ha? Për të dyja gjenit, po, pa tjetër. Për gjithë kanë, për i madhi vogël, për beba, atën, sidomos beba që kanë lëkurën e butë, kanë nevoj për sene që jam bio, natural, pa kimikale. Do më thonë, shumë një sen, i thjesh është vish një krem, do më thonë që kjo për më pëlqenë, që zdojsh atë një procedur me bo, avetën njeri për një me ka njerë pritan, edhe duesh vish me pasru ftyrën shumë mirë, edhe me vendos kremen. Tash, për bukurin të onde e kuptu në kujna pjallën meritat, po këtë ëmbëlsin që të karakterizon ty? A, momit e momit! Se dukesh një mend shumë shëqarë, o? O, falim ndirit shumë. Po normal, njerës për rreth, adin në mbojnë gjithë për me qesh, rrime njerës që kom qef, edhe si dëmos jam një farë tipe që i thëm njerës e mbini herë që am pengën të ta. Edhe për që ta më do këtë që ajo është një sen kryesor që su mblen të animu më një ketë se e di që ato temen e këmë thane, këmë shprej, do më dhe nuk kam në i sen. Se këmë bajtë më brende. Edhe që kjo besoj që më bënë edhe ma pozitiv njëtën të em, që kjo për mund halja pozitiv edhe normal njerës, se pa njerës së zdi, unë e bashkallak, kom shumë qef edhe atën normal, që kjo më bënë ma e ljumë të rambut. Po du me u këthi edhe njerë të fillimet tuaja, nëse më lejoni siguresht me rëthuj ma shumë për jetën tuj personale, se ja prezentuat për ndërve njeri tjetërin. Se për të gjasht nuj. Qa jo kom pak problem, për prind të mi ju, qa që në apet djall jam, e të qika o pak më ndryshe. Po apet du, që në qatë ku jem kone edhe në shtri, 6 muj, edhe u dasht me shku për një dit, do me thonë, unë e normal ashtë nuk u gjej me lanë Austrin, kur jem në shtri. Edhe u dasht për një dit me shku në Belgjik, me mu taku me babin e Alices. Babë të përshëndisë. Për me mujtë me vazhdu edhe lirë e që shduhet të në. E që ke pa o kom pak fështirë, amo apet gjithë shka ja kena dollë. Po, pse moja listë në fillim refuzum pak për ndret? A të kalzoj drejt, në ashtë historie, kërko nuk e këmë kalzu, veç shëshnive, krejt gjithë keshën me që të sen. Në ashtë se dija sën që ta. Jo, jo e të. Tash, unë e bona gati, edhe du me dollë, normal, na shotë sa të vina, dollëm në për diskoteka, me shu që adin që atë vere kena na, me shknoqëm. Me shiju maksimalit. Me shiju, po. Edhe tash, babi, po më thëtë mu, adin, aj, kurse ka posë problem, se gjithë moni më shku edhe me prind, në për koncerte, në për vene. Adin, gjithë moni, edhe e po ta plan, tash me dollë me shu që të mija. Edhe po më thëtë mu, babi, okej, adin, delni edhe, ta moni më lidhën tezët në shpe, kur babi, që unë e kur nuk kum shif dishka për prind e mi, edhe tash shoqet e mija, adin thanen Alice, s'pe paguina taksen, thujti ati shokit tënë, s'one shok e kisha në moment, thujti shokit tënë vjen në merë, adin edhe tani i rujna në porët e bilina pije, na atër, adin mendja jonë, edhe tash, murim pas ka pas të qëtu, edhe tani, po vjen në rime, meni, shukua me qaj kërë vre. Me një kërë të malë. Kërë të malë, gjëpi malë, abëden, i shtrejt, u doke, po qa dhe në liso, që farë kërë është. O, ne vesh, mërna me hypa, dhe me shtikla nalë. Kur, ato, shoqet e mija. O, a, gjabë e kem, ish nëllë, bobi, ja me kërë, vesh, të më këshirë më ku po hype. Dhe o, ne, o, e o, ngra. Fëndaj ka ta dollë, unë adin, hale, tu më se ditë që akum po. Një kërë babë që o bo, adin, dhe bobi, oj, qika jam, ku këtesh me shku, adin, thash, oj, qyqe që o bo, babi jo, shak, ecë mërë ti, me këtë drogi rash, apja shakirin 200.000 eurë, këja ka morë bobë zvetë se sanë skokë. E gjithë ka së nga të zesë, ma thamë për ta. Hajda pa një ufë, hajda pa një ufë. Amo, unë e besoj që tash bojmë bëjmë ty. Po, bashkë. Edhe tash
për shambull, nuk më nëshmi do, bobin edhe urimin, o zotë që qojnë, si zdi se me konë djoli vetë, kanë jarë më harron krejt, së më vojnë, e gjurim që gjithë djoli jam, o jemi. A më këto jonë para gjukimet e fillimit dhe sigurisht frika e prinderve për fmit e tyre asë kuhe. Ka që shumë e pëlqeve urimin që nuk dëgjove asë kënë përveç zamrës të ndë, dhe që i binde prindrit, okej, se kjo është i duri. Po, sidomos në atë kohë, kërë konë pjesa e, hajde të regoja tash për familjes, tem, e kom një djollë, është që ka gjithë edhe jeton jashtë. Prindrit e mi, onë jam e vetë mja vojzë edhe kanë qef me më posë gjithë mund ofër, adin edhe jam shumë e lithë me momin e me bobin zdi, shumë, jam ma shumë edhe me ata, adin si shoqni brejka, adin është shumë në lidhje që s'moj me përshkru, edhe tash o kom shumë zërë për mjë tregu që e kom dikon jashtë, edhe për mu o kom shumë e zërë shumë që... Se ata ka ndoshtë Kosovës? Ata ka ndoshtë ma shumë për rrethë në ashtë te, ose në Belgjikë, bili adin bili mu s'mu ljargu shumë për i prindve, se normal, edhe se e vetë mja qike kam pos pak zërë edhe hale, pak e kanë non stop gjdo mujë, momi, Alice, kërë ki plan me ordhe? Ama, normal, adin shumë, sidomos në qatë momente, po jo e kom dosh, po halja e du, bili ma shumë. Po atëherë kom dje që, okej, edhe në kë është njëri me kom, po du me kalu jetën, një typ që unë pëlqen, një njëri i sjellë shumë, një njëri familjar, që kjo edhe në është të rëndësi, normal, besoj që gjitha femra kanë qef me posë që ashtu, vish, dhe të me posë edhe kimin. Edhe besoj që na e kina posë edhe kitë kimin, edhe pëse si në konë gjithë mund bashk, live, po je në akon edhe pëse i rakon shumë ljarkë, e kena pos një farë kimi e shumë të lezetë, shumë të mirë, e kena moj gjithë mund respektin për njëni tjetërin, e kena respektu që atë dënë e që asë dënë që ajë tjetëri, aten. Edhe, besoj që gjithë sa një maj mirë, me pos një loj marveshje, me ditë qa ko qef qaj përson qa s'ko, edhe nësë të konvenon ty, ta në normal, aten jeni njëjtë në foshe. Edhe në fakt ju e përqeni një energji shumë të mirë të trindë, një mesaj mbi të gjitha shumë të mirë, për gjithë trindë që juve të dyve ju ndjeken. Ti se po atë i fort problem me prindri, ta që ma të evar kure pa nusë, në? Jo, absolut, më njerë, se edhe kumë ditë që i kam e ditë shumë, se kjo kësha është pozitiv, edhe nuk e kumë pasë probleme. Cili është raporti ju i me prindrit e urimit në këtë rast? A, shumë mirë, dhe ato është shumë, edhe jenë modern, adin që kjo është sani maj mirë se normal. Ta është të peshenusën tonë, pundreqet, përveshën, shtikla, përshka pëdelë, përbëm fëton, edhe tani, adin nënësë me reklama, me senet, me onë këtë loj pune me bo, në ashtë jo, gjdo kështë e kishë akseptu, po i këmë shumë modern, edhe ata i këmë si shokë, bili kur bom pash me prindë të mi, ku ku, atë e mo, vish gojnë ata të kishë. Edhe, zdi, jënë shumë të hareshëm, jënë që më kuptojnë, kanë edhe shumë stilë, bili kanë jërëm të regojnë, Alice, që bëne qëto, kanë ideja, jënë kreativ, mënojnë gjithë mënë, sa ma mirë për neve, dhe që kjo është një me t'ja vullnet, me t'jetë motivim, edhe zbesoj që kone i sa ma të bukur, se që kjo. Urim në fakt ju pavarësisht që jeni rritë të dy, jeni rritë jashtë Kosovës, e keni një lidhje të jashtë zakonshme me Kosovën, veni shpesh, bashkëpunoni me njerëz nga Kosova, mundoheni me i promovu Kosovarët, po ashtu në vendet ku ju jetoni. Qysh është kriju kjo lidhje për juve me Kosovën, edhe me pas një dashni kaqtë madhe për vendin, e ju i mbi gjitha? Po të qysh edhe kërin akon të vogël, me në gjithë kina prit me anë Kosovë gjithë. E këtë, ki ma shumë, shë ma shumë njerë, që s'ka ma mirë këtë. Edhe të një qysh të kina posë të shirë, edhe se edhe kjo në Belgjikën e nështi, nuk të shumë paga shumë, ku me jamojt ma shumë te. Edhe të një vendosëm ma shumë në Kosovë me nejtë. Po tash ma shumë i në Levize, herë Austri, herë Kosovë, Belgjikë të me thonë janë Levize, non-stop. Sa prej këtu, sa atje non-stop në për uthtime. Po cili është uthtimi ma i mirë që e keni vu bashkë kënaj herë? Ma i mirë e pësaj, po konë Dubaj. Po, jena konë shumë të ri, nuk kena ditë, po s'kena ditë edhe me shiju shumë mirë, po u konë lisan të për interesantë. Gudzimin që i kena pas, me shku një vend pa njohër, 2-3, një më kanë ashtë 17 vjetë, ti i ke pas në fështisot, 20.
Shumë të ri, aden edhe me parët tona që i kena bo, hajde, aden... Edhe u konë shumë e lezeshme, se edin që për shumë e ke bo vetë, edin që aden shumë, zi, u konë shumë cute. Po, a i kështë mëndurim që, që kema u bo pjesë e vedove të Alisës kështu lifetime? Po, parë... Në nëse ka planifikë! Që e konë arsio pëse e më bëba. Që që? Ja, jode. Po, pak a shumë edhe në, para se me njoftë Alisën, jem kanë kështë pak në qatë farë me foto, kështë, do me thonë, jem merë me Instagram, ama jo si Alisa, normal jo, po, normal, e kena gjithë, do me thonë, gjuhën e për bashkë, se me pasu një tjetër profesion, Alisa, me kanë blogira pak ma zërë, se dhe kësaj duhet dikush që i bën foto, mu dikush, edhe kështë i bën asenet bashkë, edhe e kena shumë aletë. Të pandashëm, pastaj non-stop edhe në furuthime. Së fund me patët një eksperiencë interesante. Si e vlerëson një qëndrimin tuaj në Big Brother? Pavarësisht që ndjek sa të shumë të zgju në komp, që ka qëndosh me qëndruende. Po. Shumë, bile, jëmë qudit. Për nema jëmë qudit shumë. Po, zi. Unë e përsoj që u ka në momenti duhur që i në dollë. Se... Të që është kena posë që e menajtë ma shumë, se o ka një eksperiencë shumë fenomenal, të shka e nuk më nëshë me përjetua 500 sen. Po pesoj që o ka momenti durë që atërë, edhe... Po që ka me ndëni që ju penalizoj si qeftë? A kështë shku ma ljarë nëse ishtë ku ndorës? A din qa, onë e besoj që nga ka penalizu drejtësia edhe që jena realë. Edhe që jena njerë që munohëm me kalëzut diqka të mirë. Se, për shambull, onë e di që na kena te për shumë njerëz jashtë në ndjekin, e di që ka shumë njerëz edhe kur jena dollë, adhe një madhe dhe i vogël, me ardhmet për qafë, e mi anis me kajtë, mu emocionu kër të shedhe, dhe me thonë, shumë, për më dhimë një veqë për shambull që keni dollë. Kjo është për kemi madhë, kur e keni dashni ka ishtë madhe njerëzve. Po, edhe në dhuratë shumë e mirë kërë kena dojlë, se përshamu isha mërzit ti për shumë, se këm posë ti për shumë shpresë, këm posë ti për shumë ashtët vetë besim. Po, apet, nështë edhe u konë momenti i duhur, nështë nuk kena konë na për atë venë, se të ashtë përmenoj vishë pak ma ljarëgë, na adin si qefte, përshamu se di, së po di nështë që akish mujtë me ndodhë, po përshamu e di që përshamu nuk ish shumë hangër ose me mu përlja ose diqka, po na i sen tjetër dikush kish dosht me bo diqka kesh da i juve, ose dikush e thot na i gënjeshtër, ose diqka adin që shto edhe tani ki kesh kuptime, e tani dhe i delsh nuk e dene, që to sene, nash ti për shambull për nivu, ka ma mirë me... Dhe me gjitha të punë që e keni lonë gjysë, e keni vazhdu, sepse ju kam pritë shumë projekte dhe tukje. A i regulove raportet me Oltin? Jo, me thonë drejtë... Sepse e ke pas një përbalje këgja të ashpër me te. Aden, unë e kom menu që mas emisionis e du mas më publicitet, vjenë edhe nash t'i folë, se nuk është... Unë se shëtë drejtë me shkuane mi folë, se abeden, aju më ka ofendu mu, më ka ofendu para krejtë publikot që u konë të e këshyrë Big Brotherin, edhe mbra pas kena, okej, që atë për shëtë... ki i di shka me mu, të regam. Po të s'ki nevoj, me shku tjerë njerës do kishe, për mu është me shpif, abeden, me thonë sanet pa vërteta, se nuk është e vërtet, ti mu nëshë, për asë një femen, edhe mu konë që është, nuk më nëshë mi thonë, nuk më nëshë kush jeti me thonë që është. Po qëfar mendimi e kjetë tash, në momente që po flasim për te? Po, aj, shala gjithmonë jetën i ljumë thër, ja uroj gjithat mira, po për shembull, one nuk moj me mojt një qasi personin rreth, kor. Si të mos kur më nëshë me njëherë pa njof një njëre, adin edhe të ma japat atë pozitivitetin të mirë në fillim, kur këm hymë Big Brother, edhe tani me dojlë ashtët edhe me njën e gjithë shka që ka thonë, për shama, o për neve si qeftë, fëlla, qëre, na jena qeftë shqiptarë, na i kena një kulturë shqiptarëve, edhe na njëfëm këtë botën, që nuk jena ashtë, ja po thë, jo, ka po, jo, bënë, jo, jo, si jena, den, jena ma të kujdeshëm, jena ma zotni, gjithkon vrehëm na, gjithkon botë, aden, në në përshamë në Belgjikë, minë herë na shqiptarët vrehëm,
se din që është jena në adin, e për shatane që ato, na e kina, na shte e ka nga tru Big Brother-e, në do shnashti na i Big Brother jashtë me shku e ju në Kosovë. Edhe është një ndryshim që na për shatane kemi foto kështu kalzojnë ato shni, edhe një jetën private normal, po aty kur jenë një shpi me 15 banor, po, shpake... Edhe veç une e kom shansën që e kom partnerin ofër mi, e tonë une me nejt ofër saj, e se kom edhit me lakmu dikush, ose nejt sen, e që kjo kanë arsua pëse, për shumë, na kina nejt nashta pak shtu, ju edhe fort si qift, bash? Po, urim është zgjedhja juj se që është dani me përfaqësu vetën e juj, edhe une besoj që në këtë pik nuk mundet me gjyku as kusht, sepse ju vendosni qysh me shfaq vetën në rjetët e juj as sociale, qysh në ekran, qysh në një intervist, si që janë aktualisht sot, dhe gjithë qka është zgjedhja e juaj, si që është zgjedhja juaj për veprimet të cilat ne i bëjmë. Kështu që në këtë pik ndiju një rehatë, po shkojmë tek disa pyetje të shpejta. Hajde. Dhe me përgjigje të shpejta. Momenti kur keni gjeluzuar më shumë për njëri tjetrin? Urime. Hajtë, këse që të në. Do të dhëtë urime është gjeluzin, Lidhja. Urime. Bili dja e kena kaltu një rast, kusherini jam u dëfë më më qumu në shpe, dhe tash na ina te për të ledhë me kusheri e me krejt. E të këta në familje jam pak ma kështë në distancu, më është këtë normali, që të familje e koha dhe ma ndryshe. Po na, o, shpirë, të zemër, atin, e tash i ka do këti shumë interesant, atin, pëse pithot grusë të emë shpirë, zemër, atin, pëse këme qumë shpe, e të më lamë u rrugës qatë, e ja, shko, jaj, edhe tani arë dhe kësherini jam u murë, më qajnë shpe, qa me po, gjelozia që është të rekonë. Dhe thot ja falë një gjelozi njëri tjetëri, në? Po, gjë gjelozi e lëzashme. Po, tash Alisa, kur gjelozën, se kjo të nëzirë? Më në menaj që kjo gjeluzan ma shumë. Na, jam e shumë. Për senet vogla ma shumë, kështu nuk t'i qka... Si a bi punën, na? Jo, jo, asë nuk e bi punën, jo, jo. A, një sigur? Duhet me provu një herë me qirë që për agën. E, mu se anisën do? Jo, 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 po kalëm që pyqja tjetër se... Po do në me ndjerë, t'i qka, qka Alisë, po do mi punën me përband? Jo, kur që... Si ka qenë një rast në parfumeri? Hajtë, urem kalzëte, kalzëte, hajtë. Ta është na kemë hinëm atë në shëtore dhe... Ta është hinën dy qika normal mrena. E normal, ta është kur është shëtuja këtë thotë hinë dikush, ty normal se shkojnë sytë njërë. Jo, jo, nuk shkojnë sytë. Nuk shkojnë sytë. E kjo... E tani, isha për një me të e qyrë një parfim, kështë e fiksovan të. E dhe të dullën në kodër, a? Për një me të balë, kemë pëse për qyrë. Hej, bashk, ajo, parfimeria, dhe, qaj parfim, bashk të ajo, i metë në si qyrë. Cili kërkon falio më shpejtë, nuk ishë kuptimet të tila. One, one jam. Po, njëherë kënë urime, po tash jënë ndryshu senet edhe ma shumë, ma shpejt për kërkojën e folje tash. Ta një ndryshojnë prapë edhe këthejët u një këtë në folje, po shka ishë një ma shumë nerva njëri tjetërit. Hajde, qa? Për... A, po, që në pengon shumë të njëni tjetëri, është kur njëni bënd të shkaj tjetëri rënë. Që kjo kuku në plos, kur për shambullë rënë urime, onë bëjt të shka, onë e adin se gjithë mund senet bashkë të i botani, po më doke se kur që si unë ka jetësin pun të aden, që u ja bëjt për t'i shka, një ajtë dhe kë mu, unë e ri për shamë, kë re, re, gruja. Rosti fundit që e një përlave njëri tjetëri në rem. Mësë më fyrë rrugës të arë këto, se u vënua Lisa dhe në bukati, se kjo është përgjitja më shpesh që e marë. Ja, tja, par tje, kur ke një rast. Jo, që kem... Ku? Pardje. Ku pardje mëre? Ama për çkave për lomë, se ti. S'pas ka qenë serios. Ja, së të çkave shumë palidhe. Vesh për sanë palidhe. Se për sanë, për shumë, që kena kesh kuptime ta një ullëm, për shumë, shumë i kena qef me shku, për shumë, një kafe, mu ullë, e mi së sharu sanët. Ashtë të i së sharojna shumë, mirë, dishur, si të rritën, ama për sanet vogla jena si fëmijë.
Se vloj modër unë këtë. Si shumica e qifteve, do të thotë. Nëse urimi do të kërkon të të mos pëstoje vedu, si që bënë. Po. A kështë me pranu një gjatë tjilë për hatër dashnis? Apo si do të veproje? Në fillim të lidhjes, e këm pytur imen, i këm thonë, orim, apo dënë me qëtu Instagramin tem, edhe me vazhdu lidhjen tonë, apo dënë me vazhdu lidhjen tonë, edhe mi akseptu gjitha senet që i postoj, edhe këtë lifestyle temin, me akseptu edhe me mbojtë Instagramin. Ajo i ka zgjith për dytën, tash skoqore, pa... Për që a ke për që tash? Ja, për që tash, tash. Tash ti pas ka pytën fillem. Po, dhe tash. Pas ka pas pytë. Qështë ka bu me undi kjo pytja Alisës, urem, sepse pas ka pas me hek dorë, për i diqka e shumë madhe për hatër, dash njës ndajte je. Yes. Po, shumë mirë jem njëse... Ka deshtë me bëndi që ka shumë të madhe dhe me thonë se ka punu shumë për qatë Instagrame, të anë e për mu me lanë, jem një shumë mirë. Po apet, të anë e nuk jam një njëri që thëmë ju këto, ju ato, po edhe me konë kunder të qkofi me thonë, okej, që të një që përqenë jam ju, apet, ka gjosa me furi, me pisetu, edhe në ashtë të këthe jëmë po. Edhe ma mirë që e ke majtë e biznesi, krej që atë, kur kemi avle që i këskerin që e ma shtruve. Shre, kur, ajdo, re. I shë allë dhe pak. Nashti për Bajram. Jo, Bajram, jo, afer Alisë. Kur i bile për vitin e ri. Për tjetërin Bajram. Për tjetërin. Cilë janë gjyre flokve të pëlqen ma shumë të Alisa? Që ta që shiko. Se kjo i ndryshon zakon e shpesh flok. Që shtë të shiko, që ta që. Po këzojmë i ndryshu, mo. Ma baby face, po dukesh, shumë simpatike. Cile është ushqime që Alisa si thot kur jo? Këto e den. Kur jo, ka shumë ushqime. Sushi, si thot kur jo. Ja, bravo. Edhe, ka tjetër. Ku kina hangër për iftar? Kina shku? A, Meksikani shku. Ja, okej. Sto dyja i du shumë, edhe i kom qef me përgatit shumë. A jem su me i përgatit shme? Kinezisht jo, hec di, ama kështu Meksikanisht po... është pak ma thjeshtë edhe ma një. Po, irzat, e kështu jenë ma thjeshtë, edhe jenë si kërtuna, të do me thonë ma, po. Cilat jam planet, qka po planifikoni me bu në të ardhmen, cilat jam pun që ju presim, bizneset, me cilat po bashkëpunoni, qka konkretisht? Hajde tash pak për punën. Kena shumë plane dhe i nga të përpunu shumë për me i realizu që ato plane. Po nuk përdojna me ka lëzu kërgjë, se kam me qeni surpriz paka shumë. Edhe ka ona biznesit, edhe ka ona Instagramit, jetës personale, dhe me thonë. Po me meci befasi. Të thotë në biznes njerë për njerë nuk është diqka që është për të ndarë me audiencë. Në po kjallën e ekskluzivitetin të Instagramit. Qatë e përja? Dhe që nga të punu shumë, si të mos që ta shpi që nga dollë i Big Brother, i nga fokusu shumë në punë, se ma heret ma shumë kena, i nga mirë veç me Instagram e ta shpi në edhe me shumë sanit tjera. Kena ditet dhe shumë mirë me shfrudzu kohën tona, dhe në për shambull më hojpin edhe atë dashurin edhe vëmendjen që kena marë, si të mos kër kena dollë kohën të për e madhe, edhe që ato kena ditë shumë mirë me majtë dire sëllët, që normal të ashtë edhe u kry Big Brother edhe ka kalu edhe në ashtë so dy java, trija. Edhe kena mujtë hale me majtë, edhe po, me qëto plane që po mënojna mi bo, pësoj që mujna hale mi majtë normal njerës, edhe me konë gjithmonë ma interesant për njerës, me ditë përshama kërë të nashe neve në Instagram, jo veç foto përshama pa lidhë, po naj story ma fani, naj vlog, naj sen. Edhe pësoj që shumë jena në detajesht të i këshur që të sene, edhe po, kam ju prit të i për shumë surpriza edhe besi shola, ju pëlqen gjithë të sen që e bojna na, se e bojna me shumë dashuri, edhe e bojna shte straight, pa hidje. Ju po më duke të formullën se qysh me o marë njerëzve zamrat e keni gjithë, ta shvesh me punurë të sajë. Falënderit shumë që sot keni qenë në studio, ishte kënaqësi e madhe që u takum, edhe realisht unë ju qmoj shumë për njerëz që jeni edhe për ato si çfarë përfaqëni. Falënderit shumë. Falënderit shumë, ishte kënaqësi që u takuam. Falënderit, gjithashtu. Kuaj për marketing dhe kthehemi shumë shpejt.